إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، نزيد مير إمام بخاري ذا مسلم تدو إمام دخط إمام بخاري ذا مسلم ترسمتو إنغا ابن عباس رضي الله تعالى عنهما سأي كشكوته الله تتزي عبيت ميمونيا Mejmunja ka qenë tezja ti, ka qenë gruja Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, nana besimtarve. Edhe ka bujt të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E thot se Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka flajt masja tije. Edhe thot, kur është afru gjysma natës, apo është kalu, apo ka qenë pak para kalimin gjysës natës, është ngrit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Thot edhe ka knu, thot, para se me mora vdes, i ka knu 10 ajetet e fundit të surës Ale Imran. I ka knu 10 ajetet e fundit të surës Ale Imran. Për ajetit 191 dhiri të ajeti, ose për ajetit 190 dhe të ajeti 200. Fëtë Allahu subhanahu wa ta'ala, a'udhu billahi min ash-shaytan rajim, këto ajete, inna fi khalqi s-samawati wal ardi wa ikhtilafi l-lejli wa n-nahari la ajatin li ulil al-bab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا وما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون كتو آيات ذاتي خالزو محمد صلى الله عليه وسلم بسمنا كورش ندريت نماز ناتس هذا تو يخالزو براسة تفيلوي نمازي pasi që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka japë këtë rëndësi këtyre ajeteve, edhe në ajetet surës Ale Imran, që Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka tregu se Bekara edhe Ale Imran do të vinë ditën e kiametit, sikur se dy ratë mdhaja dhe do të dëshmojnë për ata edhe do të bëjnë shefat, dërmjetësim për ata që sërët i kanë mojtë përmenjë, i kanë su përmenjë këto dy sure. Edhe muslimani është mirë
me mësu këto dy sure, po sa shirë surën El Bekare, që Muhammed sallallahu alaihi wasallam na ka tregu që se irbazët, magjistarët, nuk mund t'i bëjnë gjë dëm ati i cili lidhet me surën El Bekare, edhe kënon surën El Bekare. Sura Ale Imrani ka 200 ajete. Të ajetet e fundit, thët pjesë e fundit këtyre, thët Allahu subhanahu taala në to thët në fillim, inna fi khalqis samawati wal ard, wa ikhtilafi al-layli wan nahar, alaykum as-salamu wa barakatuh. La ayatin li ulil albab. Që do thët vërtet, në krijimin e qijeve dhe tokës, edhe ndryshimin e natës dhe ditës, ka ajete për ata të cilët kanë logjikë. Për ata të cilët kanë logjikë dhe kanë mendje. Dhe të kur të shesh, qyshe ka kriju Allahu subhanahu taala tokën dhe qijet, sa të mdhaja janë toka edhe qijet, sa të mdhaja janë qijet që i ka kriju Allahu subhanahu taala, sa madhe është toka, sa gjërat mira kanë to për besimtarët, edhe në ndryshimin e natës e ditës, ndryshimin e natës e ditës, që është një kohë është dritë, pastaj është natë, pastaj në disa pjesë të tokës është terë, në disa pjesë të tokës është ditë, në disa pjesë është dita e shkurt, në disa pjesë është dita e gjatë, në një pjesë të vitit është dita ma e shkurt, një pjesë të ditit është nata ma e shkurt, një pjesë të vitit është dita ma e gjatë, një pjesë të vitit është nata ma e gjatë. E, në krejtë to, ka argumente, edhe ajete, për ata të cilët mendojnë, për ata të cilët kanë logjikë, për ata të cilët kanë mendje. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina 'adhaban nar. Oti ata zotët e mendjes, ata të cilët kanë mendje, kush janë ata? Oti janë ata të cilët e përmendin Allahun, e bëjnë dhikr Allahun subhanahu taala. Në duke qenë kom, e duke qenë ullur, duke qenë në këmbë, e duke qenë ullur, edhe mendojnë në krijimin e qijeve dhe tokës. Edhe thonë, zopë të jonë, ti këto nuk i ke kriju, nuk i ke krijuar këto për së koti. Pra ndaj, ti e patmeta, se nuk bëndi gjërat të për së koti. Pra ndaj, na ruaj nga dënimi i zjarët, nga azabi i zjarët. Allahu subhanahu wa ta'ala përmend të thot i veçon dhe të regon cilësit e atyre që kanë janë zotë të mendjes. Zotë mendjes e në ata të cilët e përmendin Allahu subhanahu wa ta'ala. Ata të cilve, zemrat e të cilve që të sohen me dhikrin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Ela bi dhikri Allahi të të me innu el kulub. Vërtet, me përmendit Allahu subhanahu wa ta'ala që të sohen zemrat. Zemrat që të sohen me përmendjen Allahu subhanahu taala, me dhikrin e Allahu të azza wa jall. E këta e përmendin Allahun duke qenë koma, duke qenë ul. Shka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, salli qa'iman, fa in lam tastati' fa qa'idan, fa in lam tastati' fa 'ala jam. Falu në kom. Nëse s'ke mundsi falu ulur, nëse s'ke mundsi falu shtrir. Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka treguar këto në hadithe, kur është si është gjendja për ata që përmendin Allahun në këmbën e ulur, thotë. Edhe ullur, nëse kanë mundësi të falën në këmë, nëse s'kanë mundësi të falën në këmë, falën ullur. Edhe përmendin Allahu subhanahu taala, nuk e lën, përmendin Allahu subhanahu taala. Përmendja ma e mirë Allahu të azze o gjell, është në namaz. Është përmendja ma e mirë Allahu të azze o gjell, dhikri ma e mirë që bën robi, është kur të përmend Allahu subhanahu taala gjatë namazit. Dhe namazit tëri është dhikr Allahu subhanahu taala, është përmendja Allahu të azze o gjell. Pastaj thot gjithashtu këta zotët e mendjes mendojnë për krijimin edhe qijeve dhe tokës, fiqirojnë dhe mendojnë për krijimin e qijeve dhe tokës, shikojnë dhe meditojnë, edhe nuk janë njerëz që i kalojnë gjërat vetë ashtu pa mendu për to, nuk i shikojnë gjërat ashtu pa veç se janë të tilla, por meditojnë dhe mendojnë. Shtë ka orë për plot për i selefet që kanë të regu se meditimi edhe të menduarit për krimin e gjërave që i ka kriju Allahu subhanahu taala është ibadet në vetë vete. Nga se ti po mendon edhe
po thellësohesh në ato që i ka kriju Allahu subhanahu wa taala dhe po mundosh ta din ta dish urtësinë pse Allahu subhanahu wa taala i ka bërë gjërat ashtu siç i ka bërë subhanahu wa taala. Edhe prapë këta thonë, o të fakëruna fi khalqi samawati wal ardh rabbana ma khalaqta hadha batila. Zoti jon, ti nuk e ke krijuar këto këtë gjë thotë për së koti. Për së koti se ke kriju ti subhanak, ti je patmeta. O Allah, ti je patmeta, nuk ka asgjë në tokë në qiej që është bërë për së koti. Nuk ka asnjë gjë. Përsa është prej gabimeve të disa njerëzve që të për shembull mjekëve që thonë për shembull zorra çorre nuk ka ndonjë funksion në trup. Deri von ka thënë zorra çorre s'ka diçka funksion tok, është në trup, është vetëm zor për sokotin sa. Mirë, po studimet më të reja kanë treguar se jo, ajo ka plot funksion në trupin e njeriu. Ka plot funksion në trupin e njeriu, nuk ka asgjë në trupin tënd. E as në qiell, as në tokë. Që është pa ndonjë urtësi që ka kriju Allahu subhanahu teala. Nuk ka asgjë për skoti që ka kriju Allahu azza wa jall. Asgjë kur gjë nuk është për skoti. Bile edhe do të thonë për shembull dhëmbët e pjekurisë duhet të hiqen se si të bëjnë dobi ata, sen kur. As ato nuk hiqen përveç nëse të bëjnë dëm diçka, përveç ose të prishen, por ndryshe nuk hiqen vetëm se të kanë dalë, se disa mjek thonë, më nëse dalin hiqi. Jo. Allah subhanahu si ka kriju ata për skoti. E plot gjëra, thënë, nuk ka gjë në qiej dhe në tokë që është për skoti. Por çdo gjë është me një qëllim që ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Prandaj ta zotët e mendjes e përmendin Allahu subhanahu wa taala në kom e ulur dhe mendojnë për krijimin e Allahut, për krijimtarinë e Allahut azza wa jall. Dhe thonë se çdo gjë është me thot, nuk është asgjë për sëkoti e krijuar nga Allahu Azza wa Jalla, dhe ajo është patmeta. Pra në thënë, subhanak e faqina adhab e nar. Pra të rajtë ati e patmeta. Subhanak, në ruaj nga azabi i zjarit, nga dënimi i zjarit. Se atë dënim së mund të adëroj askush. Askush mund të adëroj zjarin më të pak të kësaj dunjaje, nuk mund të adëroj dikush. E lema zjarin Allahu subhanu wa ta'ala. Që zjarri më i madhi i dunjas është sa një 70-ta pjesë e zjarrit të ahiretit. Allah na rujt prej tij, se Allahu subhanahu taala kur ka përmend shafirat edhe ato zullumçarët që dënohen në zjarr, ka thënë kullama nadhijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqul adhab. Sa që i digjen natyrën lëkurat, do t'i ndrojmë natyrën e lëkurat tjera që ta shijojnë zjarrin. Që ta shijojnë zjarën. Allah në arrujt prej dënimit të ti, e në bëft të atyre që i bindën urdhrave të ti, dhe praktikojnë ato që mos të dënohen me zjarën Allahut, subhanahu wa ta'ala. Pasaj thot, Rabbana innaka men tudkhilin nara faqad akhzejta, o ma li dhalimina min ansar. O zoti jon, i thot atë të cilën e fut në zjarë, për e ke poshtruar, ti e ke poshtruar atë që e ke fut në zjarë. O ma li dhalimina min ansartat. E zulumqarët nuk kanë ndihmetar. Nuk kanë ndihmetar të Allahu subhanu wa ta'ala. Askush nuk mund të ndihmoj zulumqarëve. Atyre të cilët i bëjnë shirkë Allahu subhanu wa ta'ala. Dhe vdesin në shirkë ndaj Allahu të azze wa jel. Allahu ka thënë, inë shirkë le dhulmun adhim. Vërtet shirkë është zulum i madhë, padrejtësia madhe. E padrejtësia ma madhe, është shirku në Allahun subhanahu wa ta'ala. Këtë nuk e falë Allahu azze wa jall. Dhe për ata që vdesin si mushrikin, si ata të cilët i kanë bërë shirku Allahu subhanahu wa ta'ala, për ta nuk ka falë nga Allahu azze wa jall. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, wa yaghfiru ma duna dhalika limen yasha. Dhe Allahu nuk falë nëse bëhet shirku në ta. Nërsa falë gjëra tjera kujtë të doj, subhanahu wa ta'ala. Ja falë gjëra tjera kujtë të doj, subhanahu wa ta'ala. Përndaj ata, poshtrimi maj madhë është futja në zjarë gjehnamit. Poshtrimi maj madhë, mos me ndonë dikur që dhe në poshtrimi dunjas është dishka në krasim e poshtrimi në futjes në zjarë të gjehnamit. Dhe ta është poshtrimi maj madhë, Allah në rrujpje tina. Thot. Rabbana, inna na semihna munadijen, yunadi lil imani, an aminu bi rabbikum fa amanna.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. فسايثون كتا زوت تمانديس طن ربنا زوتيون فرتيت نيكي مي دجوار نيثيرس تثرات نا إيمان نا بسم نا الله سبحانه وتعالى طن أن آمنوا بربكم تتبساني نا زوتين تن فآمنا طن برانداي ني بسوام ربنا فاغفر لنا ذنوبنا زوتيون برانداي نا فال نيفا جنوها تونا وكفر عنا سيئاتنا انا شلويا نا يهش këqia tona, edhe në bët të vdesim me burrat e mirë. Të vdesim, kur të vdesim, në momentet që të vdesim, të jemi prej atyre të mirëve dhe me ata të mirët. Të jemi me të mirët, me ata të cilët bëjnë pun të mira dhe janë burrat të mirë në ato momentet, të vdesim bashkë me ta. Të vdesim bashkë me ta. Vlaznit mirë, këqyre këtu për shumë, duat e Kur'anit gjithmonë zakonisht janë të nisura me fjallën Rabbi apo Rabbena, me fjallën Rabb, nga se Rabb është për emrave të Allahu subhanahu wa ta'ala, Rabb që është nxirur nga fjalla tërbije, nga fjalla tërbije, baza e emrit është nga tërbije, thot nga edukimi, thot Zoti jon subhanahu wa ta'ala është murabbi, ai që na Rabbu që na bën tërbije, na bën tërbije. Qa i bën tërbije? I bën tërbije njerëzit në përgjëllësi ti din gjërat që i kanë nevoj për to. Këtë njerëzit në botë kënë bëm tërbije për Allah s.w.t. Janë të dukuar nga Allah s.w.t. se si ti arrin gjërat që i vynë atyre në jetën e tyne. Që i vynë në jetën e tyne. Mirë po, ka një tërbije të veçantë. E tërbija veçantë dhe edukimi veçantë që Allah s.w.t. i jap atyre që i dënë s.w.t. I jap robëve të ti të cilët janë të bindur ndaj ti. Dhe ata i edukon që ta adhurojnë Allahun subhanahu wa ta'ala. E prandaj, kështu është shëtsia, si që përmen Sheikh Abdurrahman al-Sa'di, në mësusi i Sheikh al-Thejminit, rahimahum Allah, tërkon se këtu është shëtsia pse duat e pejgamberve të Allahut në librin e Allahut, edhe burrave të mirë në librin e të Allahut, janë të nisura me këtë fjalë, me këtë emër të Allahut Azza wa Jal. Ane thët, Rabbana inna na sami'na munadiyan yunadi lil iman, thët, ne kemi dëgjuar një thirës që thret në iman, që të besoni në Zotin tuaj. Pra ne kemi besuar. Kjo thirës është Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam. Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam i ka thiru njerëzit që ti bindën Allah s.a. dhe ti besojnë ati. E besimtarët ju kam përgjigjë thirës e Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam. Dhe bindja atyre ndaj Muhammedi s.a. dhe pasimi atyre Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam është qeles për shkuarjen në gjennet, për hyrje në gjennet. Nga se në gjennet hyjet me bindje ndaj Allah s.w.t. me besim në Allahun Azze o Gjell dhe me pasim të sunnetit të Muhammedit sallallahu aleyhi wa alihi wa sallam. Rabbena wa atina ma wa attena ala rusulika wa la tukhzina jaume al qiyama innaka la tukhlifu al mi'ad. Zoti jon, na jep neva të cilë na ke premtuar për mes të dërguarve tu, edhe mos na poshtro ditën e kiametit. Ti vërtet nuk e ndryshon premtimin tën. Nuk e ndryshon ti premtimin tën, ja Rabbena, ja Rabbi. Ti nuk e ndryshon premtimin tën. Allahu subhanahu wa taala besimtarëve e ka premtuar për mes pejgamberëve të tij, se nëse i bindën Allahu subhanahu wa taala dhe i bën gjërat që ka urdhëruar Allahu dhe ndalon prej gjërave që i ka ndaluar Allahu, do ta kenë xhenetin. Do ta kenë xhenetin. Kjo është premtimi i Allahut subhanahu wa taala që ka jap pejgamberëve të tij. Kjo është premtimi. Prandaj Allahu nuk e thën premtimin e tij dhe nuk i poshtron besimtarët. Dhe nuk i poshtron besimtarët. Nuk i poshtron besimtarët. Kto ishin duat e njerëzve të logjikës, natyrë që logjikojnë. Ta shte shohim se si është përgjegjër Zoti jonë. Fes të gjabe le humë rabohëm. Pra pas taj sa thët, Zoti tyre ju përgjegjë atyre. Fes të gjabe le humë rabohëm, enni la u dhiju amela amilin minkum, min dhekerin au untha, ba'dukum min ba'd. Zoti tyre thët ju përgjegjë. Se unë nuk ja humbë. Punën askujt. Punën që punën askush. Qoftë
qoftë ai mashkull apo femër. Askush Allah, askujt Allah subhanahu taala nuk ja humb punën e tij. Nuk ja humb punën e qëllimi është për punë të mirë. Punën e mirë Allah nuk ja humb askujt subhanahu taala. Askujt gjithve juve. Falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim. Prandaj ata të cilët kanë bërë hijret dhe janë larguar nga vendbanimet e tyre. Wa udhu fi sabili. Dhe janë torturuar në rrugën time, në rrugën për hir se kanë pasuar rrugën e Allahut subhanahu teala. Wa qatalu wa qutilu. Dhe kanë luftuar dhe janë vrarë. La ukaffiranna anhum sayyi'atihim. Unë gjithsesi do t'ja shlyj aty dhe do t'i pastroj ata nga gjunat e tyre. Wala udkhilannahum jannat. Dhe do t'i fus ata në xhennete. Tajri min tahtiha al-anhar, poshtë të cilave rrjedhin lumej. Thawaban min indillah. Kjo si shpërblim? Si shpërblim nga Allahu, sevap nga Allahu. Wallahu indahu husnu thawab. Vërtet Allahu e ka shpërblimin më të mirë, sevapin më të mirë e ka Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është përgjigje Allahut azza wa jall. Allahu nuk jahu pas kujt veprat e tyre. Askujt nuk jahu veprat e tyre. Dhe pastaj Allahu përmend dhe përmirët me veprat më të mira. Për i tyre thot ata falladhina hajru, thot ata të cilët kanë bërë hijrat. Janë larguar nga vendi i kufrit, nga vendi i shirkut drejt vendit të muslimanëve. I kanë lënë vendet e kufrit, s'kan jetuar më në vendet e kufrit dhe janë drejtuar drejt vendeve të muslimanëve. E kjo është gjë shumë e madhe. Këtë mund ta bëjnë vetëm ata besimtarë të cilët janë të bindur thellë në Allahun subhanahu wa ta'ala. I lanë të mirat e dunjas në të cilat mund të jenë në to, për hirtë Allahut azza wa jall, që mos jetojnë në mesin e mushrikve, por të largohen nga ta dhe të jetojnë në mesin e muslimanve. Si që ka bërë Muhammedi sallallahu alaihi wa sallam dhe sahabit e tje, kanë lanë vendin më të mirë në botë, Mekken, kanë shku në Medine. Epse Mekken është vendin më i mirë në botë, vendin që dënë Allahu mësë shumë ti, por e kanë lënë ato pasi që s'kanë mujtë me praktiku fejnë Allahut azza wa jall në Mekke. Dhe kanë qenë të torturuar. E kanë lënë dhe kanë shku. Edhe kanë shku në Medine. E hijrejtë dhe të vazhdoj dhe ditën e kiametit. Por jo nga Mekke në Medine, por nga vendet e kufrit drejt vendeve të muslimanve. Pas e thëtë dhe u khrijgju min dijarim. Dhe janë largu nga, janë përzon nga vendet e tyre, nga vendbanimet e tyre. Siç ka përmend Allah subhanahu wa taala juhrijun ar-rasula, ata kan përzon të dërguarin Allah subhanahu wa taala, ata kan përzon Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, edhe besimtarët i kan përzon nga vendet e tyre, i kan përzon nga vendet e tyre, wa udhu fi sabili, ata edhe janë torturuar dhe maltretuar në rrugën time për shkak se e kan besuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e kan besuar Allahun dhe kan pasur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, janë torturuar. Kam pas tortura, kam pas maltretime dhe kam pas sjellje të këqija ndaj tyre për shkak se ata e kanë pasur rrugën e Allahut. E kanë pasur rrugën time, thotë. Wa qatalu wa qutilu. Edhe kanë luftuar, edhe janë vrarë. Kanë luftuar thotë në rrugën e Allahut subhanahu wa taala, që fjala e Allahut të jetë më e lartë. E kjo është gjëja më e lartë në fenë Allahut subhanahu wa taala, luftohet për hir të Allahut azza wa jall. Që feja dhe fjala Allah të jetë më e larta. E janë vrarë ata që vritën duke luftu për hirtë Allah, që feja Allah të jetë më e larta, ata janë shahidët. Ata kanë gradat më të larta të Allah, azze o gjellë. Atyre të gjithësësit do t'ua fali gjunahët? Aleikum salam wa rahmatullah. Atyre të gjithësësit do t'ua fali gjunahët? Dhe do t'i fus në gjennete poshtë të cilave rrjedhin lumenj. Poshtë të cilë rrjedhin lumenj. E qysh janë lumejt të poshtë të cilë rrjedhin në gjennet? Janë lumejt të qumshtit, lumejt të ujit pastër, lumejt që Allah subhanahu teala i rrjedhin, thot, e që ka përmend pejgamberi sasam që rrjedh lumi pa brigje, thot, pa brigje, e shë lumin duke rrjedh, edhe anash nuk ka breg, thot ujë rrjedh, dhe anash nuk ka gjë që e mban anash, vetëm rrjedh çashtu. Pa shtrat, do thot. Rrjedh çashtu lumi edhe. Edhe ti mundesh me pa çka ka mrena aty, çka ka mrena. Edhe
këto janë mirësive të Allahu subhanu ta'ala që jepë besimtarve, dhe sevapi më i mirë është Allahu subhanu wa ta'ala. Pasaj thot, la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad. Mos u mashtro asesi, asesi mos u mashtro. Me lëvizjen e mosbesimtarëve në botë, në vende. Thot, mosbesimtarët, qafirat, mund kënë të mirat të dunjos, mund kënë pasuri, mund kënë fmi, mund kënë ushtri, mund kënë gjëra të vleshme të kësoj dunjoje. Por të thot, mos u mashtro me ato që i kanë ata, mos u mashtro me ato që i kanë ata. Meta'un qalilun, thumma ma'wahum jahannamu wa bi'sal mihad. Kjo është knaci e vogël. Knaci e vogël e shkurt. Ata do të knaqen pak në këtë dunjo. Shkurt e kanë. Pastaj përfundimi i tyre është jahannami. Wa bi'sal mihad. Sa vend i keq i përfundimit është. Sa vend përfundim i keq është kë. Jahannami. Jahannami ku? Kullama khabat zidnahum sa'ira. Dikush mendon se u fik, thot ja shtojmë edhe ma shumë zjarrin. Fadhuku falan nazidakum illa adhaban. Thot edhe shijojeni, pra se nuk do t'ju shtojmë gjë përveç sa dënimit. Thot në xhehenam nuk ka lehtësim të dënimit, por kundrazi ka shtim të vazhdueshëm të dënimit në mënyrë të përhershme. E kjo është poshtrimi më i madh. Të më ndonë, thot, zokur që pigamirë sasëm ka të regu, se mos besimtari që i ka pas të tënat mirat në dunjo, matë mirat në dunjo, gjithë gjithë të mirë ka pas në dunjo, kër mirën ditën e kiamet dhe futët vetëm njëherë në gjehennem dhe nëzirët, pytët a kja pa në dunjët mirë, thot, kur s'kam pa të dishka të mirë, kur heq, kur. Nërsa besimtari tjetër, në anën tjetër që ka pas, gjithat shijet në dunjo, dhe nuk është kënaqur kur këtë dunjo, është maltretu, ka jetu keq, në zonë më njërë, thëtë futet vetëm një gjenet, thëtë a ke pa ndër njërë të keqë, thëtë kur s'kam pa të dishka të keqë, kur, hish, kur. E, të mirat e kësaj dunjoje, të cilat i jipen qafirave, i jipen mosbesimtarve, janë vetëm kalimtare, dhe janë knaci e përkoshme, knaci e përkoshme, nuk e knaci e përheshme, është vetëm në bindën dhe Allahu subhanu wa ta'ala, dhe në gjennetet e ti, subhanahu wa ta'ala. Lakin lëdhina të tëqaw rabbehum, lëhum gjennatin të gjri min tahtiha lë nëharu, khalidina fiha, nuzula min indi Allah, wa ma inda Allahi khairun lil abrar. Por, ata të cilët i friksuon Allah subhanahu, kanë takwallak Allah subhanahu ta'ala, kanë frikën Allah subhanahu ta'ala, bajnë gjarat që në i ka urdhu Allah dhe ndalohen prej gjarat që i ka ndalu Allahu. Kjo është takwallahu i vërtetë. Ta bësh mi ba senet që ka urdhu Allahu dhe mund ndalu pej senet që i ka ndalu Allahu subhanu wa ta'ala. Atyri takojnë gjennete poshtë të cilave rjedhin lumen. Thot lumen nga mjalta, lumen nga qumshti i mirë, lumen nga uji i shishëm. Këta lumen rjedhin poshtë aty në gjenneteve. Thot, në to do t'jenë për gjithmonë, Nuzulem min indillah, thot, këta Allah s.t. ja bënë si vendbanim për ta dhe vendqëndrim për ta, thot. Kjo është vendqëndrimi i besimtarve. O ma inda Allahi khairu lil abrar, thot, aja që është Allah s.t. është ma i mirë, për ata të cilët janë dhe për mirë, për ata të cilët bojnë punë të mira. Pastaj vazhdon Allah subhanahu wa taala thot wa inna min ahli al-kitabi laman yu'minu billahi wal wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khashi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajrun 'inda rabbihim wallahu sari'ul hisab. Edh vërtet ka thot për ahlu kitabit, për jehudve dhe krishterve, të cilët besojnë në Allahun dhe ata që i është zbritur juve dhe ata që është zbritur atyre, ata dhe t'i frikësohen Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe nuk blejnë me ajetet e Allahut gjë të pak, dhe nuk i shesin ajetet e Allahut, nuk mashtruan mi shit ajetet e Allahut dhe të blejnë me to diçka të pak dhe njo, dhe nuk ndryshojnë fjallën Allahut azze o gjelë,
ata do të kenë shpërblim të Zotit tyre, vërtet Allah është ai që është shumë i shpejt në shpërblim, shumë i shpejt në shpërblim dhe në dënim. Allahu subhanahu wa taala këtu i përmend pasuesit e librit, jehudët dhe krishterët, të cilët e pranonin Islamin. E pranonin Islamin. Të cilët pasi që i tregohet e vërteta, e pranonin fenë Allahut subhanahu wa taala. Dhe çdo kund ku lavdohen krishterët apo jehudët në librin e Allahut subhanahu wa taala, Allah e ka për qëllim për ta ata të cilët e pranojnë fenë Allahut subhanahu wa taala pasi që i tregohen aty në argumentet e Allahut. Jo ata të cilët vazhdojnë të jenë krishterë e jehud pasi që të tregohen fjalët e Allahut subhanahu wa taala. Se Allah ka përmendur thot besojnë në ata që e zbritur juve dhe ata që e zbritur atyre. Ata që i është zbritur atyre. Edhe në ajetet tjera ku ka përmend Allah subhanahu, gjithmonë ka përmend që ata krishterët apo jehudët e kanë pranu fenë Allahu subhanahu taala. Ata i ka lavdu Allahu subhanahu taala në Kur'an. Jo vetëm se janë krishterë apo jehud. Për shkak kur Allahu subhanahu taala le të zhidan أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا. دوتي ورتيد دوتي شيكوني س مت أرميس متمضي. داي بس يمتارة. دوتيين أتا يهودة ذا مشركة. ولا تجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. فد دوتي جينيس متى أفرمت. داي بس يمتارة. أتا تصير تيثون فيتاس. Ne jemi këtë krishterë, nasaratët, pasus në nazarinë, nga nazaretim, qëllimi është krishterët. Dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Kjo nga se në mesin e tyre ka priftrej dhe ka murgj dhe ata nuk janë mendjemdhenjë. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli, kalu aman nabih. Edhe kur dëgjojnë ata që i ka zbritur të dërguar i ka thonë, kemi besuar. Qëllimi thot nuk është siç e përmendin disa njerëz të cilët nuk e dinë fen Allahu subhanahu taala dhe mundohen të ndryshojnë fen Allahu azza wa jall. Çesin gjëra thot lavdata për jehudët dhe krishterët pa argumente pa argumente të tregojnë se kush janë ata në të cilët i ka livdu Allahu subhanahu wa ta'ala. Shu ka thonë, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i. Thot kur të dëgjojnë ata që sa ajeti kështu është, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haq yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin. Edhe kur të dëgjojnë ata që i e zbritur të dërguarit, thot, tëra ajinom të fidhu minat dem, thot, ishe sytë e tyre të mbushën me lot. Mbushën sytë e tyre me lot. Dhe nga ajo që kanë kuptuar nga vërteta, që kanë parë nga vërteta, nga haku, je kulu në Rabbena amanna, thot, thonë, Zotë jonë, ne besuam, faktub në ma ash-shahidin, thot, edhe na shënon neve, prej atyre të cilët kanë dëshmuar. Prej atyre të cilët kanë dëshmuar. Këtu qëllimi thot i krishterëve dhe jehudëve kur lavdohen në Kur'an, janë ata të cilët e kanë pranuar fenë Allahut subhanahu teala. Jo ai që vazhdon të jetë krishter apo vazhdon të jetë jehudi pasi që ka dëgjuar për Kur'anin dhe pasi që ka dëgjuar për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ngase njëjt sikurse një musliman që beson në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e nuk beson në Isa alayhi salam apo në Musa alayhi salam nuk konsiderohet musliman. Për shembull, nëse një musliman falet, agjeron, e beson Kur'anin, e lexon Kur'anin dhe beson çdo gjë është në Kur'an, mirëpo nuk beson në Isa alayhi salam. Nuk beson se Isa alayhi salam është pejgamberi i Allahut dhe fjala e Allahut që i është dërguar Mariamës. Dhe shpirt prej Allahut. Nëse nuk beson këtë punë, atina si vjen kur gjë besimi i tij në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe besimi i tij, fjala e shahadeti i tij nuk i vlen. Nga sa e ka mohuar edhe Muhammedin sallallahu alajhi wasallam dhe ka mohuar edhe Kur'anin. Njëjtë është edhe për jehudët dhe krishterët, të cilët
dëgjojnë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk e pasojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe nuk besojnë në Muhammedin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Por për ta do të vlen ajeti që ata kanë xhenetë, kanë shpërblime, ata të cilët kanë besuar Allahun sepse pasi që kanë dëgjuar për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe kanë pasur rrugën e Allahut subhanahu wa taala. Në fund vazhdon Allahu subhanahu dhe përfundon ajet surën me këto fjalë thotë ja ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Thot o ju që keni besu, o ju që keni besu. Bëni sabër. Bëni sabër. Duroni. Bëni sabër. Bëni sabër thot sabër në të duke i bë sanat që na ka urdhëruar Allahu subhanahu taala. Sabër, durim. Mos i bëjmë gjërat që na ka ndaluar Allahu azza wa jall. Allahu na ka ndaluar prej gjërave dhe prej gjërave të ndaluara dhe ne ndalohemi për tyre për hir të Allahut azza wa jall dhe nuk i bëjmë ato, nuk i bëjmë gjërat që na ka ndaluar Allahu subhanahu taala. Pastaj po ashtu ndalohemi prej ndalohemi prej gjërave që na ka ndaluar Allahu subhanahu taala. Po ashtu bëjmë sabër në fatkeqësi që mund të na ndodhin. Fatkeqësi mund më ndodh fatkeqësi, bën sabër. Këto janë tri llojet, e sabrit. Edhe po ashtu u sabiru, edhe bëni sabër të madh, thotë që luftoni armiqtë juaj me sabrin tuaj. Ti mundoni thotë me durimin tuaj ti mundni armiqtë Allahut subhanahu teala. Wa rabitu dhe luftoni armiqtë Allahut subhanahu teala. Wa taqullah dhe keni frikë Allahut subhanahu teala. La'allakum tuflihun, që të shpëtoni, Këto ajete, Allahu Azza wa Jall i ka Muhammed s.a.s. i ka lezuar në namaz, kër është ngritur për namaz të natës, para se të hyjë në namaz, dhe janë ajete shumë madhështore, prej gjërave që e forcojnë besimin e robit, është të kuptoj fjallet e Allahut Azza wa Jall. A të jenë lidhe të përhershme me librin e Allahut Azza wa Jall. Dhe kuptoj kuptimin e fjallëve të Allahut dhe kuptimin e hadithëve të Muhammed s.a.s. që të qëndroj fort në fejtë Allahut dhe sa të takoj atë. Wallahu të baraka wa ta'ala alam. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.